Nëse data jote e lindjes dhe emri kombinojnë numrat 1 dhe 5 dhe anësjelltas, atëherë kjo video është për ty. Energjia e njëshit është energjia e arritjes objektiveve të reja dhe drejtimit të tjerëve në arritjen e këtyre objektiveve. Energjia e numrit 5 është energjia e kreativitetit dhe komunikimit. Kjo energji pasqyrohet në organizimin e njerëzve të tjerë dhe krijimin vërtet të modeleve, qofshin këto modele vizuale apo informative. Personat me numrin 1 duhet jenë të aftë t'i bëjnë të tjerët t'i ndjekin. Personat me numrin 5 janë të aftë të krijojnë një fushë informative të dobishme për njerëzit e tjerë. Personat me numrin 1 duhet të kenë një komunikim të qartë dhe bindës me të tjerët. Personat me numrin 5 punojnë me përkthimin e informacionit në një gjuhë të kuptueshme për njerëzit e tjerë. Për këtë arsye, ata kanë talent të madh në gjuhët e huaja dhe në diplomaci. Tipari më dalluesi i njerëzve me energjinë e 5-s është aftësia për të organizuar njerëzit e tjerë në saj të forcës, por në saj të krijimit të ideve të dobishme për njerëzit e tjerë, drejt të cilave ata vetë afrohen. Në këtë mënyrë, njerëzit punojnë vetë për arritjen e rezultatit, pa që nevoja që kundrejt tyre të ushtrohet forcë apo pushtet. Minusi i energjisë së 5-s është fakti se suksesi i personit do të varet nga vetë humori i tij. Pra, ai duhet jetë i inspiruar në mënyrë që të inspirojë njerëzit e tjerë. Të tillë minus e kompenson energjia e liderit.